shkull dhe 50 mërësturit. A konë shumë e njërë në këtë onë të Lapushës. Sepse në kitë kull janë mojtë të bime më rëndësi komtore altin. Nga kreret më të njërë të kuës, si që është Istabulitini, Azembejta, Sadikroma, Shote Galica, Maria Shloki, Bajram Curri, e shumë të tjere. Gjesh, me të rega me shumë për babin. Altin, shko në subë, në dalopin tim. Këqyra aty është libra, aty shkruan për historinë e Skënderit. Merre librën e bjerë këtu. Diqi, Faris Hoti, me të cilët më vonë do të bashkëpunon të ndobi të qeshjes komtare. Siri antarsohet në lëvizjen populore për Republikën e Kosovës. Në vitin 1985, Skënderi regjistrohet në Fakultetin e Bujqësisë të Prishtinë. Skënderi ka qenë shumë i respektuar prej gjithë pedagogëve. Ka pas një komunikim shumë intelektual me pedagogët. Të manë ka qenë, ndoshta shumë gjona dhe nuk do dhe në rrasisht se ai qysh atër është dalur, ka qenë për një shkollë shumë ma ngritur se sa kolegët e ti me gjithë respektin për gjithë kolegët tjerë, por Skënderi ka qenë shumë i veçuar në këtë aspekt, do manë në këtë segment të komunikimit, ka qenë është daluar si shumë i urtë, shumë i sjellë, shumë edhe shumë i edukuar. Skënderi dhe shokët e tij vazhdonin studimet në Prishtinë, atëherë kur në Kosovë po zhvilloheshin ngjarje të rëndësishme kombëtare. Fundi i viteve 80 dhe fillimi i viteve 90 u karakterizuan nga ngjarje të rëndësishme kombëtare.
Skënderi ka qenë shumë aktiv që në kohën e demonstratave, kur kanë filluar studentëve për në fund viteve të 10-ta, dhe nga aty ka qenë shumë aktiv në çdo aktivitet që është zhvilluar në fakultet. Në fillim të vitit 1986, policia serbe fillon një valë arrestimesh kundër aktivistëve të lëvizjes popullore për Republikën e Kosovës. Skënderi, së bashku me 300 rinj shqiptar, arrestohen nga shërbimi sekret serb UDBA. Pas lirimit nga burgu në munges provash, Skënderi me një konspiracion edhe më të thellë, vazhdoj dhe primtarin e ti patriotike në lëvizjen popullore për Republikën e Kosovës. Sidomos pas vitit 85, kur organizata jonë ndëshkohet me burgosjen e shumë veprimtarve të saj të devotshëm, Skënderit i bie një barë rënd që të mbante lidhjet me shokët e tij të regionit të Klinës, Pejës, Malisheves edhe më zgjerë. Skënderi diplomoi duke marrë titullin inxhinieri agronomisë. Ashtu si shumë veprimtar të tjerë të çeshjes kombëtare, edhe Skënderi në pranverën e vitit 1990 detyrohet të braktisë vendin dhe të largohet në Zvicër. Sa që ndroi në Zvicër, ishte një ndër veprimtarët më të mëdhenj të lëvizjes popullore të Kosovës. Ai mësoi disa gjuhë, anglisht, gjermanisht dhe italisht. Nga 19 maj dhe në 2 qershor të vitit 1990, Lëvizja Popullore e Kosovës organizon demonstrat në Gjenevë, e cila zgjati 2 javë. Në këtë demonstrat, edhe një herë u bë me di bashkësisë nërkombëtare se në Kosovë ushtria dhe policia serbe u dhequr nga politika e Slobodan Miloševićit, po kryente genocid ndaj popullit pafajshëm Kosovës. A i punoj shumë në masovizimin e pjesëmarjes së bashkadetarve në këtë demonstratë. Në shtator të vitit 1990, Skënderi zhvilloj dhe një aktivitet të rëndësishëm për çështjen kombëtare. A i punoj në organizimin e protestës në Den Hagen dhe Hollandës, ku me 7 shtator 1990, umbajt një protest masive me shqiptarët e diasporës, ku i bahej thirrje ndërgjegjes së Europës për shtypjen e madhe që po i bëj popullit shqiptar. Në vitin 1992, Skënderi kthehet në Kosovë me një detyrë shumë të veçantë. Lëvizja popullore për posa angazhimeve politike që bënte në Kosovë kishte filluar dhe përgatitje në ushtarake. Në vitin 1992, Skënderi së bashku me Muj Krasniqin, Sokol Bashotën, Recep Selimin, Is Krasniqin dhe shumë emrat të tjetë rëndësishëm të asaj kohë, filluan stërvitin ushtarake në fshatin Këpuz, komune e Klinës. Skënderi Xhepi ka dhe një kontribut të madhë në organizimin e ushtrimeve ushtarake që janë bo në këshilin e rrethit të komunës e Klinës. Dhe Skënderi e kemi pasë një ndër antarët e ati grupi, dikun prej 25 vetave, që vepronin në një ilegalitet, mund të them të thellë, por që gjithsesi kishim nevojë permanente që shumë prej të rive të armë të njihen me armët, njihen me metodat ushtarake, me mundësi që t'jenë më të përgatitur për luftë. Ushtrimet zgjatën 2 javë dhe kishin për qëllim stërvitin ushtarake, duke u mundësuar shumë të rive të njihen me armët e të jenë sa më të përgatitur për luftën që po i priste, sepse pas demonstratave të vitit 1989-91, tani më ishte e qartë se Serbia nuk do të largohej nga Kosova me demonstrata, po duhet luftë dhe një kryengritje armatosur për të larguar armikun shekullor. Nga
nga Këpuzi, me një termë shumë të afërt, do të merret edhe ushtria shërimtare e Kosovës nga ata njerëz gati do të udhëheqet, siç ishte Sukul Bashota, Recep Selimi, heroj madh Muj Krasniqës, Skënderi, Is Krasniqi, e shumë emrat e tjerë që gati të gjithë kanë qenë pjesë e ushtrisë shërimtare të Kosovës. Në këto ushtrime ushtarake filluan shkëndijat e para të ushtrisë së ardhshme të Kosovës, që më vonë do të merrte emrin Ushtria Qirimtare e Kosovës. Gjatë vitit 1996, Ushtria Qirimtare kishë filluar dhe pronde në disa pjesë të Kosovës. Skënderi Xhepi ishte motori kryesor në formimin e njësiteve të pare të UÇK-s që veproni gjatë kësaj kohë në ilegalitet. Skënderi Xhepi futet në radhat e atyre pjesarëve të Ushtrisë Qendrore të Kosovës, bërthamës së parë të Ushtrisë Qendrore të Kosovës. Domethënë grupit më të hershëm të Ushtrisë Qendrore të Kosovës që praktikisht ka bërë edhe barrën kryesore jo vetëm të luftës për liri, por edhe barrën organizative dhe themelimin e njësive të Ushtrisë Qendrore të Kosovës, zgjerimin e saj në kund Kosovës. Nikos Jo Skënderi Xhepi, duke qenë një ndërthemeluesit e parë të Ushtrisë Qendrore të Kosovës në zonën ku ai vepronte, padyshim që ka qenë një ndërthemeluesit e njësive operative në zonën ku vepronte, saksisht në një ndërthemeluesit të zonës operative të Pashtrikut dhe parkatësisht brigadës 124 ku ai ka vepruar. Njësitin të cilin e udhëhiqte ai mori emrin Hekuri, ku me këtë emërtim u emërua dhe vetë Skënderi Komandant Hekuri. Një ndër njësitë që vërtit ka pos një emër të mirë dhe ka pos një performancë të mirë, ka pos edhe një angazhim konkret në raport me zhvillimit e luftës së UÇK-s, ka qenë edhe njësitë i Hekuri, me të cilën njësitë ka udhëhequr Skënderi Xhepi. Llaush, 28 nëndor 1997. Karavane njerëzish kishin mësyr drejt saj. Aty vinte tër Kosova, vinin dhe nga trojet e tjera shqiptare për të përcjellë në pavdekësi dëshmorin e parë të epokës së re, mësuesin Halit Geci, që me gjakun e tij shënoi orën e tij të fundit. Viti 1997 ka qenë një ndër vitet më të rëndësishme të zhvillimit të Ushtrisë Qendrore të Kosovës, përfshirë këtu atë dalë publike të Ushtrisë Qendrore të Kosovës. Për të ardhur Ushtria Qendrore e Kosovës në këtë nivel, normalisht është dashur të pas shumë një punë para parake, pjesë e cilës ka qenë edhe Skënderi Xhepi. Në atë kohë Skënderi Xhepi ka patur një rol shumë të veçantë, një rol shumë të rëndësishëm, duke u heqë një ndër njësitë më të rëndësishme të Ushtrisë Qendrore e Kosovës, që pastaj morën emrin njësitë të Hekuri. Duke qenë pjesë e këtyre njësiteve, duke qenë pjesë edhe e organizimit shumë themeltar të Ushtrisë Qendrore të Kosovës në atë kohë, Ushtria Qendrore e Kosovës e ka pasur shumë më të lehtë, ka pasur shumë më komode që edhe të shënoj hapin shumë të rëndësishëm siç ka qenë dalja publike e Ushtrisë Qendrore të Kosovës me 28 nëntor të vitit 1997. Më 28 nëndor të vitit 1997, lindi një kapitull i ri në historinë e popullit shqiptar. Djemë të kësaj toke dolën publikisht para popullit për t'i thënë boll më armikut. Ata ishin lajmëtarë të lirisë. Ushtria Qendrore e Kosovës është në organizimin e saj të hershëm, është në mbështetjen e njerëzve më të duhur. Dhe pa të shumë Skënderi Xhepi ka qenë një ndër njerëzit më të duhur në bazë dhe në themelje të Ushtrisë Qendrore të Kosovës, i cili gjithë kapacitetet e tij i ka vënë në shërbim të Ushtrisë Qendrore të Kosovës, pa asnjë rezervë. Medaljen publike të UÇK-s, kasapi të Ballkanit po i ndryshonte fytyra, sepse ai e dinte fare mirë se vendosmëria e këtyre djemve dhe vajzave s'do t'ia lëshonte nderin dhe krenarinë e popullit shqiptar, dhe se do të qonde të gjërë në fund luftën për liri. Shtëpia e Skënderit ishte bërë baza kryesore e organizimit të luftës qirimtare.
aty mblidheshin emrat më të mëdhej të UÇK-s për të bërë plane dhe për të organizuar aksione të ndryshme guerrile kundër policisë dhe makinerisë serbe. Sa në shkurt në shpinë e Skënderë Gjepit, në mbrësor, ushtria shqiptare e Kosovës është ndinë në shpinë e vetë? Gati gjithë në tohët e shtavit përgjeshëm, kanë kalu nga shtëpia ti, kanë kalu për mes shpis ti, kanë kalu për mes durve ti, në për zonat e tjera të operative të ushtrisë shqiptare e Kosovës. Më 5 mars, lufta fillon në prekazin legendar. Aty po lufton dhe legjenda e popullit shqiptar Adem Jashari së bashku me vëlla Hamzën e baba Shabanin. Kjo familje u bë shembull i rezistencës armatosur shqiptare. Me shpërthimin e luftës armatosur në Kosovë, Skënderë Gjepin e gjem jo vetëm luftëtar të përgatitur e të gatshëm për betejë, por edhe kuadër me aftësi të dalluara komanduese. Për një kohë të shkurtër, komandant Hekuri arriti të marrë kontrollin e magistrales Klin Gjakov, duke shpallur si zonë të lirë. Aty është koni pikë shumë e vështirë, se aty me çdo kusht sërbët kanë lidhë me kalu Klin Gjakov, është konë magistrale. Së të blokosh atë rrugë, do të thotë ke sakrifiku shumë, ke reziku shumë, edhe aty e ke gjithë Skënderin në stop. Ishte një fat i madh që një kuadër, një oficer, si Skënderë Gjepi, ndryshe një sit i Hekurit, edhe vetë komandant Hekuri, ekzistante në një pozicion shumë merënsi për UÇK-n, por që ishte i fështirë me umbajt sepse ishte shumë i ekspozum. Kuptohet e i ekspozum për shkak se forçat armike bëjshin një investim vazhdushëm me mbajt hapun këtë drejtim për cilin po flasë. Njësit i Hekuri në krye me komandant Skënderin ishë bërt meri i madhë për forçat serbe. Ky njësit ishte shumë miri përgatitur në veçanti për të kryer sulm me guerrile ndaj forçave serbe. Duke pasur parasysh se ushtria qirimtare e Kosovës kishë nevoj të madhe për armatim, në filim të muajt majt të vitit 1998, Skënderi me shumë shok me rrugat për Shqipni. Skënderi ka qenë pej atyne që ka dëshiru me çdo kusht lufta të merë për mosat, të mdoja, të fuqizohet ushtria qirimtare e Kosovës, edhe kësoj luftet i dilet me çdo kusht edhe me çdo qmem në fund, pavarësisht sakrificave që i bën. Në këtë drejtim, Skënderi nuk ka kursy asgjë. Skënderi ishte një intelektual i formuar. Oratoria dhe butësia si dy virtytet të ti bënin që shumë të ri dhe të reja ti bashkoheshin kauzës kombëtare. Skënderi pasqyrante virtytet më të larta të një ushtari, pasqyrante të virtytet më të larta në luftëtarit lirisë, një luftëtari i cili kishte gatishmërinë dhe ishte gatshëm në çdo moment të sakrifikohej. Një ndër betejat më të lavdishme të UÇK-s ishte edhe ajo e Kramovikut. Më 13 qershor 1998, Skënderi ngarkohet nga shtabi i përgjithshëm për të udhëhequr sulmin në Kramovik. Udhëhec nga ana e njësiteve të përgjithshme të Hekurit për sulm në punktin e Kramovikut, ku ishin të stacionuar forcat të shumta policore dhe ushtarake serbe, ka qenë Skënderë Gjepi. Këtë sulm e ka kërku vullnetor nga shtabi përgjithshëm që ta udhëheq edhe ta ndërmerr ky.
Edhe shtobi I përgjithshëm, të gjithë anëtarët e shtobit të përgjithshëm, edhe komplet shtobi I përgjithshëm, ka pas një besim jashtëzakonisht të madh në Skënder Xhepin. Në realizimin e këtij sulmi kishte punuar me shumë profesionalizëm, e kishte analizuar dhe vëzhguar mirë gjithçka. Sipas planit, forcat serbe do të sulmoheshin nga të katër anët, kurse Skënderi me njësitë e tij do të depërtonte në brendit të forcave serbe. Gjatë rrugës sipër, komandant Skënderi na ndal dhe na tregon për qëllimin dhe detyrat që kemi marrë. Thotë se ne sonte jemi me detyrë dhe përgjegjësi që të sulmojmë postblokun e forcave serbe në Kramovik. Dhe gjatë rrugës thotë që ne duhet ndahemi në dy grupe dhe njëri grup do të vazhdojë marshoj sulmin në vijën e parë të frontit. Dhe njëri grup do të mbetet në vijën e dytë, do të thonë në vijën prapa vijën